Я про special. У нас тут Тирана. Мегі таксі ми përshëndesë. Vlon Teva. Për Kingun e YouTube-s. Për Naim Ersekun. Oni sala una sultana o nai versi cu tavana man o asati vlavute Po jak në jo ke i dushmonat Qish jako vavdet Edhe na ju figut O një djallë zot njim O ma të fort ma ka bononam O për ju dubem O nisi në shqiptari sa manaman Që pra? Na i mërësiko e përshëndit produksionin ma të fort në Kosovë. Paresa, special për afrimin. Një selam afrimit, o një selam produksionit ma të fort në paresa. Dhe ja, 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 ja. O frejna suftironës O naivi amanet Anfo Ah, le, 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 le Ah, le, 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 le Ja sa përpare i sen Foj i kënoj fare Chef, fall.